Oh. E që kjo, se lujnë në sfidën, e ka shre bjeri filli. Maniaku Don Bosco. Ma theu. You don't imagine how famous is this Maniac Don Bosco. Meme before me to come here. I did it. Quante te l'hanno fatto amo? Non sai. Fa ridere. Ufa. Mbylle o vla, mbylle. Mbylle o vla. Mbylle, të lutem, është ftohtë. Mbylle. Jo. Mbylle. Se thot do të lënë ajo. As ynë nuk e thot dot. Nuk e thu dhe? Lënë edhe ynë këta se kanë 3 minutes theksume. seconds, ja. Ja, Thu lala lula. La la lula. Ku me i tunaj kjo është tani ftohtë, sa përshë që është e rreshtë. As unë nuk thotë. Thu y. Jo, kështu e thot, po në fjali jo. Faleminderit. Toni, edhe sa duhet ato fromazhi me miel? A, Toni? Ha? Edhe sa duhet? Sa ishte në furr? A, Toni. sa duhet? 10 minuta. Mos u bën se jam i... Të provojmë që djath me mjaltë edhe me qep të karamelizuara. By Toni. Aj, Me çaj. po. atë që përshëndet kombinohet. Po ti je ti nga kombinohet. Di që ma dha truri për ashtu tani. Për biskota me fiq. Me është të sosh në qelë me kjo. Ja, o të e fiqë të dikush? Marrë, gjështë. Cigara mas buke. Se? Si? Lule shtrydhe mas lufte. Se lule shtrydhe mas lufte. Sartë. E vërtet. Sartë o pastim duket vita si ushtarë. A keni cigare mo? A keni mo? a? No. Me pëlqen po jo tani. Pastaj, Që po të shqip, është shumë e rëndësishme. Strudel. Strudel. ture. Duke se është edhe të manë. Scheiß auf. Scheiß auf. Scheiß auf, Alter. Scheiß auf. Dolce Gabbana, ja. Gib mir. Gib mir Balenciaga, ja. A- a ngi? Balenciaga. Po, A ju, po, finito. me po dush. Baf mirë. Veç perime. Po, hala të zema. Use this sauce as well, bro. Edhe sosi shumë nice. Po. A po don lugën e bijes. Veç limon që. Banor. A di qarë senit mire ke bo, mëre? Mëre djalo! Qarë sa e knu me? Give it to me hard, hug me. Për që të dhejtë, bravo. Kjo kështu nga thellësia e shpirtit. Gjema t'jatë pikën aty. Që aty është për që ato piton dil jashtë, pit mirës. Gjema ti pikën aty, ma nalt. Ne, a ma pak e bashkë? Oh shit. Veç kjo gjenë, u kry ma bit, pak ma nalt. Oh shit. Oh, shit. Oh. Yeah. Ato me një pjatë, një qka me dhe në folje. Kudo që shkoj, për ty po flas, për dashuri. Shtini seloten. Në kështjellë. Edhe Le që të si hone. jashtë. Po, që, hajde. Alba, ta kom bo një pjatë. Nëse ma gjon peshkirin, unë dy ditë buk bëj ty. Jo, vallai veshin e stiqet e kam vetëm unë, kështu që ju lutem shumë, mos ja bëni shumë qefin vetes. Si jeni? Qa bëhet në i gjë? Sa ngrëm pak bok. Ju bëft të mira. Kam qef na e kishte dhënë një ditë vllai i madh, një ditë vetëm ditë gjumi, filmash horror. Shumë po lyp me qa. A pak për kena horror çdo ditë? Edhe ky si Londrimi. Të lutem kontrolloj mikrofonin. Edhe Londrimi kështu tha. O Ibra, Po, më për shpak Ibra. ato kikirikët aty? Ndoshta është mirë me pa filmat horror që të sensibilizohemi, që të kuptojmë çfarë jemi duke bërë dhe të mos e bëjmë më. Kur njef ndodha jo. Është e di. Bruda, ama, 10 minuta. Ama një rris buk. Pishman ma 10 minuta dhe sikur s'ka ndodhur kurrë. Tha si gjë. Të dëgjova zëri kur tu ngrit, ndodhi ndonjë gjë? Jo, dhe për tallje. Ja, për tallje. Se Toni e këne një pjesë shumë të bukur edhe unë gjithmonë e sulmoj. Dhe me këmëre ti, që pe kënë shumë bukur. Jepi më shumë. Natë, Ua, Toni me vërtet s'ma nxori pjatën, e pas ka pas seriozisht për muhabetin e peshkirëve. Jo, mëra, hajde si shtu është për ta Prit. dyne. Po, edhe që edhe... Në ma bësh një Jo, copë bukë, unë do e ta marr. di pjatë. Jo, s'ka gjë, për zotin jo. E kisha për shaka, mërë se do çohesha vetë. Po çohem, Okej. në fakt unë e Hajde, Alba, që këni, hajde, se s'unë po ta biq atje. Ja do zjatëm unë. Hajde, moj. Hajde. Hajde, moj. E, ja, moj. A, u mendova se do ma përgatisje copën e bukës. I kumshtimi përgatit në furrë, mos tani. Tallë. Ajo copa... Faleminderit ditë ti, është shumë e mirë. Që to pi heki mos një penguqe. E, be, Alba, Jo, s'ka gjë. shumë special, është të Jo, bre, si jam Qarë të njëri, bejnë, qarë të bejnë. normal si gjithë njerëzit. Mundet një copë. Ja, ti me vend, ma e veçantë shumë. Jo, Stiqi është, se Stiqi urtë e but ka për ta fitu çmimin 200.000 euro. Ha, ha. Zbesoni? Would you hire, mos libri. Stiqi ka për ta fitu finalen, 200.000 euro. Do sa shumë ndru zhandrin fantazi. A, fantazi mendoni jo. Si pi. Fantazi. Po si kur të bëhet realitet. Po në një iluzionin tënë, po. S'ka gjë, do ju fol pak Stiqit edhe për ju. Bëhet pak bujar. Kështu që të kupton kjo se problem. Po mua aq më mjafton. Më Bravo. kuptoj Stiqi. Po nëse këtë le me fol, Merremi vesh vetëm me shikim. këtë le me fol, edhe, okej, 5 orë më shumë me ta. Po pra, sa i respektueshëm është. A, tepa. Merremi vesh vetëm me shikim. Bravo. Bro, dhe ma të marrë malot që po. Oh, good. Diti me Hygertën pas ka ndonjë plan me sa duket. Kemi? Keni ndonjë plan me sa duket. Kur farë plani, por ma don luksi, ma don. A di kur e dan? E du kështu me zemër. A di kush a don me ditë vërtetën? Unë edhe kjo, na e shijojmë heshtjen. Besom. Dje vetëm që hinëm pak në të menzi kemi folë mramë. Ti është e bindun. E shijojmë unë e kjo prezencën. E njëni tjetrin, ama pa pas nevojë edhe me folë. A nisën ta dish prej meje, unë e kom një të mirë, që ku do që t'jem, që një në kur gjo unë s'mendaj, unë nuk di me bo plane, unë s'baj plane. Se gjithë çka ndodh, Do spontan. rrjedhshëm, po. Nuk baj unë një plane. Dhe mu më duket se nga ajo heshtje ju merrin vesh edhe tru me tru, qa plane është Po si bëni. mendove ti? Plane jo, për çka me bo plane? Dhe një lojë Ja, interesante. ja, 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 këtu unë ta brenda. thash, apo do në prapën ta përsërita? A jetu më kuptu? Mu këtë përshtypje ma keni dhënë. Okej, unë e respektoj mendimin tënd, po besom që është i gabum kështu kryekpot. Ta jetu e kuptu që unë jam tu e shiu, mu është të marrë ju. Dhe ju shof. Po ti këqyr në sa dush. Përgjigjen për me s'keme mund me marrë. Qa që nga të rum jam unë, sa që musu në më kanë ra pije njerëz dhe njerëz, E, me gjithë drejt për respektin. drejt, jo, po. As Në rast se ti indirekt. je i pa kapshëm, Hygerta është e kapshme. Une me mu haroje. Ke zgjedh partnerin e gabuar për plane. Me mu është problem. Po, Lilo. Tamam unë Lilo jam. Unë Këtë se ndodhi zeza? trunin për asë sene. As nuk bëj plane loj, unë s'jam të lujt. Nëse vetë sa për info. Maestro, mos e vrit mendjen. Ka njerëz që jetojnë për lojën, ka njerëz që jetojnë Për lojën origjinale. O, Hygerta. Për lojën dhe për Kush tha? lojën origjinale. Është Luj, Hygerta kush tha. po luj natyrshëm. Ja. Hygerta që ka zgjedh të mos besoj çdo gjë time. Ta lupin. Hajde diti, hajde tash aty. Give it to me hard. F, pik, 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 it. Oj. O, Toni! Kvali Toni. Që kulmi. Një cigare edhe që ato me e pas thyme. Kjo është e papranueshme. Sidomos se jave që s'do kemi cigare. E qa është, lun ju me qira dhe me asë. Boni, nxirni kokën. Kur e ka kokën më të fortë. Tani do ju kuptoj më shumë. Edhe ti do na kuptosh neve. E ka një të mirë. Edhe reciproke është. Këtu reciproke është, sigurisht. A. Nuk është fair. Nja, dy, tre banor kanë nisë me stilo laps, shkruajnë letra, bëjnë plane bashkë. Shtet. Hygert, unë e di që ti tenton edhe ditin ta marrësh me të mira, po ditin nuk do mundesh ta rekrutosh dot asnjëherë. Thjesht po ta bëj me dije paraprakisht me ndihmu, që mos shkarkosh energji të panevojshme diku. Unë shkarkoj energji? Nuk do të ketë vlerë. Unë jam energji, zemër. Jo, nuk e kuptove. Të shkarkosh Jo, unë e energji kuptoj të shumë mirë. panevojshme. E kuptoj shumë mirë. Ai mirë të kuptoj unë ty sa problemi është që je out fare. Po? Okej. Nuk e marr me të mira Arditin, unë e respektoj. Po ti Sytë e s'di mi ta bësh shohim- diferencën. Sytë e mi Ti të s'di tjerë ta bësh shohin. diferencën. Sytë e mi të tjerë Unë njerëzit shohin. nuk i shoh si lojtarë, zemra. Loja thjesht rrjedh Sytë e mi të tjerë në bazë të shohin. raporteve që krijoj. Sytë e mi të tjerë shohin. Sytë tu të tjerë na ndritën. Po. Po u more me ato, Na, çfarë? nga njerë është më mirë të heshësh se sa të flasësh budallëqe. Si the? Nganjëherë është më mirë të heshtësh se sa të flasësh budallallëqe. Moj, po realitet është ajo që e them unë, s'e di pse... S'ka problem fare. E stërmadhoni budalliqet, pak të mos më ofendoni aftësinë. Jo, jo. Vetëm aftësi nuk e, po Një aftësi që shquhem të paktën. S'ka problem. Mua s'më prish asnjë lloj pune ça mendon ti. A, të prish pak, se po ju zbuloj lojën. Po, fare. Po të bëja unë lojë, se bo me fol me vete ty. Po nuk synoj. Mm, jo, ta po, dish. unë flas me vete. Ta dish, zemra. Jo, ju Gerta, unë flas me vete, pale sa herë. Ta dish, shpirti. Edhe më pëlqen të flas me veten. Unë lojra Sepse flas me publikun e nderuar, kamerat. Lojra nuk bëj. Mhm. Mm. Mhm. Se nuk jam e dëshpëruar për ta fituar këtë format. Pse bëni kështu? Sikur s'keni qejf me fitu 200.000 euro. Jo, kam qejf, po nuk jam e dëshpëruar. Ka diferencë. Po ça lidhje ka? Ka diferencë, zemra, kur ta kuptosh... Ça lidhje ka? Ama që e bëni lojën e bëni. Mhm. Mundoheni ta fshehni me fjalë, po, po. me filozofi. Hm? Ajo po, ajo mundohet ta fusë edhe Arditin në rekrutim, po. Me Arditin s'ia kap.